thot, nëse gjithçka është e caktuar nga Zoti, pra e shkruar prej tij përpara se të lindin, atëherë përse njerëzit janë përgjegjës për veprat e tyre? Ajo që Zoti e ka shkruar është ajo që Zoti ka ditur se ne çfarë do të veprojmë. Ndërkohë që ne jemi ata të cilët veprojmë me dijen, me koshiencën dhe me vullnetin ton të lirë. Kështu që ne japim llogari për atë që bëjmë ne dhe nuk japim llogari për atë që Zoti ka ditur për ne. Pra ne japim llogari për atë që bëjmë ne. Për këtë arsye Zoti na solli në këtë botë dhe nuk japim llogari për atë që Zoti ka ditur se çfarë do të bëjmë ne. Pra shumë mirë Zoti ditën e Kiametit mund të thoshte njëri, o robim, ti po të vije në këtë botë, do të veproje 1 2 3 4 5 dhe Zoti është i plotësuar me ditë se çfarë do të veprojmë ne. Njëri do të thoshte Zot, po s'kam marrë fare në dynja, pra në këtë botë s'kam marrë dorë fare, për çfarë më kërkon llogari? Atëherë Zoti solli, pavarësisht se ai e dinte shumë mirë se çfarë do të bëjmë ne. Kështu që ne jemi përgjegjës për veprat tona, ne çdo gjë e bëjmë me zgjedhjen dhe me vullnetin dhe me dëshirën tonë, pavarësisht se kjo është e ditur nga Zoti, pavarësisht se kjo është e shkruar nga Zoti, ne jemi përgjegjës. Çdo njeri është peng i asaj që ai vepron, si për mirë, po edhe për keqë.